Horoskopi Ditor 8 Shtator 2023. Dashi. Është e vërtet që shfrytëzimi I momenteve të optimizmit dhe reflektimit mund të jetë shumë I dobishëm për zhvillimin tuaj personal dhe profesional. Njohja e sukseseve dhe përpjekjeve tuaja të përditshme jo vetëm që ju lejon të vlerësoni atë që keni arritur, por edhe të mësoni mësime thelbësore për të ardhmen. Mos u dekurajoni nga vështirësitë të tjerëve. Secili ka rrugëtimin dhe jetën e tij, dhe gjëja më e rëndësishme është që të vazhdoni të përpiqeni të arrini qëllimet tuaja. Shkoni përpara me besim. Demi. Ju pret një ditë emocionuese. Shfrytëzojeni rastin për të shijuar dhe forcuar marrëdhëniet tuaja familjare. Kalimi I kohës me të dashurit tuaj mund të jetë një përvojë pasuruese dhe shpërblyese. Argëtimi, bisedat dhe informacioni I ndarë mund t'ju sjellin momente vendimtare dhe të paharrueshme. Nëse keni mundësinë të jepni këshilla ose të ndihmoni ditë me stilin e tij personal, mos hezitoni ta bëni këtë. Shija juaj e mirë mund të jetë shumë e dobishme për ditë që kërkon të përmirësoj pamjen e tij. Binjaket. Është e rëndësishme të mbani mend të gjeni kohë për të qlodhur dhe relaksuar. Ndërprerja e mendimeve të lidhura me punën në ditën tuaj të lirë do t'ju lejojë të rimbushni bateritë dhe të shijoni një pushim të merituar. Duke qëndruar pozitiv dhe mendje hapur, do të tërhiqni atmosferë dhe mundësi të mira në të ardhmen, ndaj përfitoni nga kjo e diel për të qliruar nga shqetësimet profesionale dhe thjesht shijoni momentin aktual. Përfitoni nga kjo ditë për të pushuar, për të rimbushur bateritë dhe për të analizuar opsionet që keni në dashuri. Gaforia. Jemi të kënaqur të dim se keni ndryshuar këndvështrimin tuaj dhe se tani I vlerësoni më shumë njerëzit dhe situatat rreth jush. Ky vizion I ri mund të jetë një burim I madh frymëzimi dhe emancipimi për ju, duke ju lejuar të merrni vendime më të informuara dhe efektive në jetën tuaj të përditshme, veçanërisht në punë. Duke njohur vlerën e njerëzve përreth jush, mund të forconi marrëdhëniet dhe bashkëpunimet që mund të çojnë në rezultate pozitive. Mos harroni se komunikimi është thelbësor. Luani. Është e vërtet që ndonjëherë tendenca për të ndier keq kur gjërat nuk shkojnë sipas planit mund të ndikojë negativisht në mirëqenien tonë të përditshme. Megjithatë, ne jemi të kënaqur të dimë që ju po filloni të merrni veten dhe të shihni dritën në fund të tunelit. Përqendrimi në surprizat dhe mundësitë pozitive që ju vinë mund t'ju ndihmojë të ndryshoni pikpamjen tuaj dhe të përmirësoni disponimin tuaj. Oferta e një miku për të shoqëruar me ju është një mundësi e shkëlqyer për të rrethuar veten me njerëz që ju duan dhe ju mbështesin. Virgjëresha. Është normale që ndonjëherë të ndihesh sikur nuk të kuptojnë. Megjithatë, është thelbësore të mbani mend se komunikimi I hapur dhe mesazhet e qarta mund të ndihmojnë në shmangjen e keqkuptimeve. Në vend që të minimizoni problemet, përpiquni të qasini atyre në mënyrë konstruktive në mënyrë që të gjeni zgjidhje dhe të përmirësoni mirëkuptimin e ndërsjellë. Sa I përket kushtimit të vëmendjes ndaj sinjaleve nga universi, mund të jetë e dobishme të jeni më të hapur ndaj mundësive që ju ofron jeta. Peshorja. Ju ndonjëherë ndiheni të dëshpëruar, por është e rëndësishme të mbani mend se problemet janë një pjesë e natyrshme e jetës dhe nuk duhet t'ju shqetësojnë. Në vend që të përqendroheni në atë që nuk funksionoi ashtu siç keni shpresuar, përpiquni të gjeni mësimet dhe mundësitë që mund të vinë nga ato përvoja. Qëndroni të vendosur dhe përqendrohuni në qëllimet tuaja afatgjata. Rilidhja me ditë nga e kaluara mund të jetë një mundësi për të mbyllur kapitujt dhe për të zgjidhur punët e papërfunduara. Akrepi. Ndonjëherë është e nevojshme të ndaloni dhe të reflektoni për atë që keni arritur, por tani për ju do të duket më e dobishme për të mbajtur intensitetin dhe veprimin në jetë. Marrja e vendimeve të shpejta dhe besimi në intuitën tuaj do t'ju sjellë më afër qëllimeve tuaja. Jemi të lumtur të dëgjojmë se keni mundësi profesionale, të tilla si një promovim I mundshëm ose një rritje pagë. Këto mundësi janë rezultat I punës dhe përkushtimit tuaj të palodhur. Duke peshuar me kujdes të mirat dhe të këqijat e këtyre opsioneve, do t'i afroheni më shumë qëllimeve tuaja. Shigjetari. Është krejtësisht normale të ndihesh paksa I fikur ose I pamotivuar ndonjëherë.
Megjithatë, është e rëndësishme të mbani mend se këto kohë janë të përkohshme dhe ju keni aftësinë për të rifituar energjinë dhe entuziazmin tuaj. Vendosja e qëllimeve dhe qëllimeve të jetës mund të jetë një mënyrë e shkëlqyer për të rifituar motivimin tuaj dhe për të rindezur shkëndijen tuaj. Mos harroni se pozitiviteti dhe një mentalitet optimist janë mjetet të fuqishme për të kapërcyer kohët e vështira. Brit japi. Ne jemi të kënaqur të shohim që ju keni zhvilluar një këndvështrim më të pjekur për jetën, pasi ju jep perspektivë të vlefshme për jetën tuaj të përditshme dhe ju ndihmon të merrni vendime për të ardhmen tuaj. Është thelbësore që të ruani një ekuilibër midis detyrimeve tuaja dhe gjërave thelbësore për mirëqenien tuaj. Reflektimi mbi rëndësinë e kënaqësisë dhe dashurisë është vendimtar në rrugën drejt një jete të plotë. Ndonjëherë përkushtimi ndaj punës mund të na konsumojë, por është thelbësore të kujtojmë se kemi nevojë edhe për momente kënaqësie. Ujori. Ju keni mundësinë të përmirësoni marrëdhëniet tuaja shoqërore, të cilat mund të kenë një ndikim pozitiv në jetën tuaj. Edhe pse tashmë keni një rreth të mirë miqsh, është gjithmonë e mundur ta pasuroni atë dhe të krijoni marrëdhënie të reja që mund të sjellin më shumë diversitet dhe përvoja në jetën tuaj të përditshme. Nëse keni krijuar një marrëdhënie të mirë me një person të caktuar, ndoshta në punë, konsideroni ta sillni atë në rrethin tuaj më të ngushtë shoqëror. Miqësit mund të kthehen në marrëdhënie të thella. Peshqit. Është e vërtetë që trajtimi i problemeve në mënyrë proaktive është një mënyrë efektive për t'i parandaluar ato që të ndikojnë negativisht në disponimin tonë të përditshëm. Në vend që t'i lini problemet të grumbullohen, gjetja e zgjidhjeve të shpejta dhe efektive mund të lehtësojë ngarkesën emocionale dhe t'ju lejojë të ndiheni më të lirë për të shijuar jetën. Mos harroni se marrja e vendimeve dhe veprimet sipas asaj që dëshironi vërtet mund të kenë një ndikim pozitiv në mirëqenien tuaj të përditshme emocionale. Mos keni frikë të kërkoni zgjidhje dhe mundësi që ju lejojnë të jetoni një jetë të plotë.